Ti do zëmbrohesh në fund fare, po s'ka problem. Unë nuk u prish edhe një herë të kuptosh diçka, nuk kena lindë të na pëlqejnë gjithë dhe nuk më vjen keq të mos dal edhe nga kjo studie i përputhun. Ma beso kët. Problemi që ju thua Lisha, i kam thënë Lisha unë, dhe si kam thënë siguri, mos e lë fort vllasën, do ta morëni, mos qofshon do ta morë një tjetër. Oje ta ime, më deklaron tani me atë, ajo vjen me mua. Deklaro, çpret. Deklaro. Po di pranë ti, shohim. Po jo, mos më prit me dal musin do ta marr. O buço. Nuk e do të ta marr. Nuk e do të prapo të kam, po bëhet takimi dhe do të shohim. Okej. Ata ta them edhe një. Do zgjenjesh. Nuk e merr dot prapo. Më pëlqen vetë besimi që ka. S'është, no, është vetë vlerësimi, jo vetë besimi. Nuk kam asgjë më shtuar omegi. Thjesht kur bëj takimin jashtë, shpresoj mos të jetë lis i madh ai që do i bëj hije Buçit. Mo vjen mirë që po e mendon para se të ndodhë. Hija e Buçit. Kupton? Jo, thaja që do rrishëm mia, thash mos të jetë lis i madh se nuk shtero kur për me metra dielli. Pjesa më e madhe e luftës është po, pjesa. Po jo, mos është luftë se ti s'u përmendja fare, ai s'u përmendja sputhje, domethënë nuk të llogarit. Për sa kohë nuk e përmendja sputhje. Po s'të llogarit, pse duhet ta marrë gjithmonë nga vetja? Jam rrimë ti do ta llogarisë sputhin, o ky se ky është të gjujt. Po lere, Atëherë, ja, çfarë ndodhi pra? Unë mendoj që ty Buçi të ka rëshkitur nga duart Erika. Mendosh po. Si ka rëshkitur se ka pasur. Kjo shkëndi kaq e vogël që solli Murati. Jo problem. Ju krijoi ngërcin e vërtet. Jo, për mua nuk e krijoi, krijoi për atë. Jo për mua. Nuk kam frikë me tregu për një femër. Qofse ajo nuk është aftë, nuk kuptosh apo tregoj unë, nuk është për mua. Se që qy Zoti po më tregon sot, e jo pas nesër. Dhe qofse do me dal me Vedatin, të rime me Muratin, të rime Muratin, më kupton? S'ka ne i gjë. S'ka ne i gjë me mu. Ku ishte lufta këtu atëre? Ku ishte lufta? Ishte i kishku për shpata. Ku ishte lufta? Të humbi shpata? Unë nuk luftova, unë thjesht, asë nuk e kam përmend, atë përmend a me qep buqin asë buqin asë vedat. Mu s'ke më punë. Okej. Çfarë? Po mos ka pun fare. Okej. Un po zgjem me Roelën se s'është vendosur, kjo mund të luaj princeshën dhe mund të luaj naiven kur i hyj kësa në punë. Jo pra, bobra bu dalla. Unë si të dua unë. Unë e bëj me u. Unë e bëj që ti ta kuptosh se po të jap ty një far head starti që të rregullosh gabimet që tu bë. Po bëj gabimet. Pa mëra. Po kjo është problemi jot. Po bëj çfarë mua. Okej. Nuk na jep njerëz të lloj gjëne, mos ma ka dhënë njerëz të lloj tolerancë po të them. Edhe ty besoj, nuk ta ka dhënë njerëz të tolerancë njerëz. Edhe ti. Pamë, okay, e marr vetë, do të fitoj. Shumë. Jeni shumë bravo pa ato që po them unë. Nuk do ta kapni kurrë ato që po them unë. Po vazhdoni. Po prapë, gjatë kohës që ata të dy kishin takim, ti e kishe mendjen që të çoje edhe të merrje zemra me Claudion, dhe ti haje zemrën Claudion, se dëgjoje takimin e tyre, aq intereske për atë vajzën ti. Sa që nuk patë as kur reshen që kohë që do fliste, sepse ishe gjatë gjithë kohës duke komunikuar me Claudion dhe duke i quar zemra njëri tjetrit. Do shta Claudion, ndjeshe keshë, unë ndjeva keshë këta dollën, edhe po mgushu lante. Alona, bërita një rimi. Të shi i bje që nëse zëjesh me grunë që kështë flesh ke komëshia. Kështu i bje? Nuk e kuptoj të batutat e burgu që bëti. Po jo, qështu i bje, se ti po thua merdi kishtë të doli ajo, edhe doli më dha forca mu. O mura, nuk di që të thoj, po lere. Ti ishte është në ajo dhe nuk di që po thot, lere. Se do folim qik ta mamë si të rritur tani. Kam bërë gjithë të luft, gjithë të gjë, dhe kjo direkt... Kur e bërë luftën? Direkt, thot... Duke fjetua me të tjera më këtu, si kam dhe nasi kushtë, të puthat të tjetër në papërskina, a ti bërë luftën? E të mendoj si vetë, mendoj asha që aftë me kuptu vetë. Kjo më ka vënë kush, më din me këtë, më din me atë, prapë se kam vënë DNI. Edhe ti ke vënë kush, tani që ta kjo po bën prova mbi kurizitim, njëri tjetrin filan dhe i duket okay kësaj, po më thotë mua mos të bëj asnjë gjë. Ai jeni interesi ju, un prapë mbrojt atë kur e di që kjo është gabim. O Buçi, po të gjeni një bursë ju nëse. Se të tjerë do të gjithë ku ti prishin interesi, un ju mbroj. Shoqëri,
Kjo është arsye e parë. Emri ka stike përmendur edhe herë tjetër Buçi ka pas kontakt me Claudia në futën pra pas skenë dhe kjo është mos respekt. Gjithë veprimet që bën Buçi edhe fjalët është mos respekt. Dhe unë sot ia respekt atij apo ti apo ti me. Sta marr do këtu tum kontin. Po me jena të dy binjakët e mikë. Se dhe unë binjakët jam. Shiko, keni një dubël standard. Është okay ta bësh ti, po është keq kur e bëj unë. Kupton, po ti e bën në një mënyrë shumë të poshtme. Boçi, na asu më me skamulo apo mos respektoj. Si po të se prapa skela, për të sa të ti. Unë nuk ta lejoj dhe s'ja kom ti me ty. Unë nuk është vetë më ulës. Figurativisht. Unë ja është më ulës edhe me pranim. Nëse do më mbyllim, mbyllim tani. Okej. O god, s'kena gjë me mbyllën e vet. Skuptoj mirë. Shumë gjëra u than që ne do të diskutojmë javës që vjen, sepse sot na duhet të përcjellim Gabrielën. Por para se ta bëjmë atë, kam një anoncim. Zgjidhja për problemet me kockat, artritin, reumatizmin apo mungesën e lëngut sinovial ka vetëm një emër, Oben. Pas 4 vitesh punë dhe besueshmëri, Oben, suplementi 100% natyral ka vërtetuar se mira pacienti kanë harruar një herë për gjithmonë problemet që lidhen me kockat, nyjet apo kyçet. Rikthimi në lëvizshmëri normale fal Oben është kryefjalë mjekësisë bimore me efikasitet të lartë dhe rikuperim të shpejtë në kohë. Rezultati është i vërtetueshëm sepse suplementi Oben ja ka dalë më së miri të shmang problemet serioze që lidhen me artritin, osteoartritin, osteoporozën, reumatizmin dhe mungesën e lëngut në kocka. Oben ka formulën më të mirë për rigjenerimin e kockave dhe lehtësimin e lëvizjeve tuaja. Përmban 60 tableta, të cilat përdoren përgjatë një muaji, ushqen dhe rigjeneron kockat me efekt të dukshëm që në javët e para të përdorimit. Nuk ka nevojë për recetë mjekësore, nuk ka efekte anësore dhe është 100% bimor. Porositani tani në numrat që shfaqen në ekran në Shqipëri, Kosovë dhe Maqedoni dhe përfitoni falas kremi Kafur, i cili është me bazë të bimës së kamfurit dhe bën lehtësim të menjëherë shumë të zimbjeve. Gjithashtu e gjeni edhe në faqen e Instagramit dhe Facebook oben.al. Lëviz nga vendi sepse tani mundesh vetëm me Oben. Tani, meqense kemi një vajzë për të përcjell, e keni i jeni dhënë Gabrielës besoj një shije shumë të keqe. Ja? Gabriela, dita e fundit, këta vetëm janë zënë. Karrika. Do ikesh me gjithë karrika? Se nuk do të zëvendësohesh, besoj. Pikërisht, pikërisht. Ose ulo ti. Tani, Francesco, ti ke përgatitur një këngë për Gabrielën dhe mua më njoftojnë që ti mund ta këndosh tani në studio. Okej, në rregull, më shumë mirë. Hajde. Me mikrofonin. Çe, me këngë. Jo, mikrofon do të do këndosh. Gabriela, si ndihesh që të kanë bërë një këngë? Shumë emocionuar. Keni një pritshmëri? Nuk kam fjalë. Si? Është hera parë, jo, është hera parë. Tani është momenti, dëgjojmë kryeveprën e Francescos. Sytë mi dhe qëty të kam imash, zemrën të me emri jo të shtatuash. Nuk du pa ty ma me jetu, a mi fal mu sytë e tu. Sytë tu shikimin s'po ma hekun, sytë tu o shpirt me hedhin vdekun. Sytë tu si haroj dot, sytë tu pika jem e dot. Sytë tu shoveç një emër, sytë tu e kanë tjedh këtë zemër. Sytë tu si haroj dot, sytë tu pika jem e dot. Sytë tu shoveç një emër, sytë tu e kanë tjedh këtë zemër. Pa fjall jam kur ty qo, kisha dasht me t'njo me ko. Sytë tu me arë
Herët bu si shejtanël mu pëmbajnë me jetu si nanër. Sytë të up, shikimin s'po ma hekun. Sytë të up, o shpirt më hedhin vdekun. Sytë të up, sytë të up, si haroj dot. Sytë të up, pika jem e dot. Sytë të up, sytë të up, shoveç një emër. Sytë të up, e kanë tjetë këtë zemër. Sytë të up, sytë të up, si haroj dot. Sytë të up, pika jem e dot. Sytë të up, sytë të up, shoveç një emër. Sytë të up, e kanë tjetë këtë zemër. Një për qapi. Bravo. Përsej që po të më të mbëti që të bëti që të bëti që të bëti. Shumë pa dhe më të bëti. Shumë pa dhe më të bëti. Shumë pa dhe më të bëti. Katrina, ajte të tua për me jem. Francesco, faleminderit shumë kënga ishte e jashtëzakonshme, zëri yt. Faleminderit juve. Nuk do mësohemi dot me zërin tënd. Kaq. Një kujtim nga përfundim. Është teksti shkruar nga ty, Francesco? Po, teksti, domethënë deri të shtën akoma që kam bëj, kam bëj vetë dhe përderisa kam bëllë për Gabrielin, s'kishte kuptim më e bukur tjetër, kështu që e kam bëj vetë. No, sa e bukur. Shumë faleminderit Francesco. Më vjen keq që kënga jote në këtë rast i dedikua një vajzë që i duhet ta ndërpresë eksperiencën e saj. Rezikoj që i mbetë si kujtim. Diçka e bukur. Gabriela, është shumë e bukur, ka një emocion. E mbyllim kështu atëherë eksperiencën e Gabrielës në përputhje. Një nga eksperiencat më të bukura, më sfiduese, me thënë të drejtën, dhe ti ke qenë iniciatore. Mos ta mohojmë. Dua të falenderoj shumë programin e autorit Olsen, e cila më dha forcë që të vazhdoj. E dija vetë ajo arsyem pse. Gabriela, dua të falenderoj opinionistët, Neda Ballukun, Aldona Muskën, Castro Zikon, për kritikat, komentet, këshilla dhe gjithë tërheqje veshi që na kanë bërë. Dua të falenderoj çunat, gocat, ju dua shumë dhe do më marri malli. Do më marri malli shumë për Nikitën dhe për mesazhet e saj, që pa gëdhir për Rean, e cila ka qenë e pranishme në çdo lloj takimi tonë dhe që ja kemi nxirë jetën, për çunat e stafit, për operatorët. Kjo është Gabriela. Për Gjulio jetën time, që është tashme menageri im. Uf. Një rëgjuar të nukitje për Gabriela, ndërko Gabriela ndërpret eksperiencën e saj në përputhen. Por, si që mund të shikoni nga pozicioni që Gabriela mirë në qëtër të studios, ajo ka filluar të marë pak leksione moderime, sepse Gabriela ishtë bashkuar Ed Manushit tek procesi sportiv. Bravo, bravo. Kur nuk gjete Gabriela të përputhen, por gjeta punë. Me një drejtim ishte. Gojën e liga do thon prandaj u fut kjo të përputhen për gjetë një copunë. Do por që i art, nuk është e vërtet. Vetëm unë që sunisa fare për këtë që. Si po të shkon eksperienca te procesi sportiv? Shumë shumë mirë. Kam filluar tani po lexoj, po marr vesh për futbollin. Ke Manushi, Manushi. Në drejtën nuk është se kam qenë shumë asaj fushë, por që tani mund të bëjmë abete me çunat veç për futbolli. E shikon, të një duhet procesi para për puthen. Dhe ku i njëtë me qënë se gjithë morën e kanë krasuar me Gjorgjina Rodrigues, pra të nga i tamë, pasë e fati, do... Pra ndaj shkova dhe në gjithë, Ronaldo. Do një futbolist të faqën. Amin. Mirë. Gabriela, dhe fundit me Alesja si e ke mardhënje, si ka pritë në program. Ka pritë në regullë, ja. Nuk është konfliktuale, Gabriela, gjithë se si e kemi kuptuar. Po, mirë, po, edhe ti nuk je konfliktuale. Kemi mësuar në këtë program që Gabriela ka qenë gjithmonë mbështetëse ndaj vajzave. Feministe. Mirë, Gabriela, faleminderit shumë, ka qenë kënaqësi shumë e madhe. Apo. Mollën po. Unë thash Gabriela se do mollën. Po tani me shika, pse mos ta marrim? Gabriela, mbyllë programin ti për mua, të lutam. Kjo ishte për sot, çuna dhe goca, shifemi të hënën. Faleminderit. Gabriela shihet për të fundit në këtë studio, në pozicionin e konkurrentes. Ndërkohë me ne të tjerë do të shihemi sërish. Po që na shkon të dyave këtu për shembull. Na shkon, është vërtet. Si mendon? Ajo na duhet, të dy opinioniste, të dy prezantuese të kapen për flokë se s'ka të drejtë fjalë në këtë program. Çuna, një përshëndetje, një duar dërgjë shumë madhe për Gabrielën tuaj, Gabrielën tonë.
Ky ishte përfundimi i eksperiencës Gabriel nëse të përputhen, bashkë do të shihemi të hënën, ju puthem fort, bashkë do në të natën. Gabriel,